Vjen në jetë fëmija i parë për 2023-in mësohet gjinia. Kanë mjaftuar 60 sekonda të këtij viti që të vinë në jetë edhe foshnja e parë për 2023-in. Ka qenë Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Oerta Manasiliu, e cila ka njoftuar lajmin se fëmija i parë që ka lindur për këtë vit është një vajzë e quajtur Promisa. Pastaj ka lindur edhe një djalë i quajtur Oriol. Ja dhe postimi: "Mirë se erdhët Promisa dhe Oriol. Është fëmija i parë vajzë për 2023-in që lindi shëndoshe mirë në maternitetin Mbretëresha Geraldine me të trokitur ora 12. Një minut pas ndërimit të viteve, erdhi në jetë dhe një djali shëndetshëm, bebi parë që lindi në maternitetin Koço Glozheni. Jetë gjatë e paçi këmbën e mbarë."